ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشر والليزر فلندريمي تكون الله أتى فلندريم prej ti i kërkojmë ndihmë, ati i lutemi të na i falë gjunahet, dhe kërkojmë mbrojtjen e ti nga të këqija të vetveteve tona dhe nga punët tona të këqija. Këdo që Allahu i lartësuar e udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk mund ta çojë në humbje. Dhe këdo që Allahu i lartësuar e lë në humbje, askush nuk mund ta udhëzojë në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut të lartësuar, dhe se Muhamedi është robi Allahut dhe i dërguar i tij. Fjala më e bukur është fjala e Zotit. Tradita më e mirë është tradita e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Çdo shpikje në fe është bidat, çdo bidat është humbje, dhe humbja e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Të nderuar vëllezër, do të shpjegojmë hadithet e fundit të kapitullit të dhikrit, në cilat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmend disa lloje dhikri dhe ka folur dhe për vlerën e dhikrit në përgjithësi dhe në veçanti për vlerën e këtyre llojeve të dhikrit të cilat do të përmenden. Juwayri bint al-Harith radhiyallahu anha, nëna e besimtarve, njëra nga bashortet e Muhamedit alayhi salatu wasallam, thotë: një ditë Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte falë namazin e sabahut dhe hyri në dhomën time. Unë po qëndroja në vendin ku kisha falur namazin e sabahut dhe po bëja dhikr. Profeti sallallahu alaihi wasallam doli, shkoi dhe pasi kishte lindur dielli, kthehet përsëri në dhomën time dhe më gjend në të njëjtën gjendje, duke përmendur Zotin. Atëherë tha: ma zilti ala al-halati allati faraqtuki alayha, akoma vazhdon të jesh në të njëjtën gjendje në cilën të lash kur largova, pra në gjendjen tënde të mëparshme, që kur fale namazin e sabahut e deri tani? Thot: po, që kur falë namazën e sabahut e deri tani kam qëndruar në këtë gjendje duke përmend Zotin. Në vendi ku kishe falë namazën pa lëvizja spak. Kush e ka bërë këtë punë? Nëna e besimtarve, Juwayrije bint al-Harith radhiyallahu anha, e cila është bashkëshorte e Muhamedit alayhis salam. Atëherë profeti thotë: laqad qultu ba'daki kelimatin law wuzinat bima kulti mundhu ljomi la vëzeret hunna. Kam thënë pasi dola nga ti disa fjalë, të cilat nëse do të peshoheshin me fjalët që ke thënë ti që kur je ullër të vend e deri tani, do të ishin barabarta me to. Kam thënë vetëm 4 fjalë për profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilat kanë një vlerë ashtë të madhe sa që po të peshoheshin me fjalët që ke bërë, me dhikrin që ti ke bërë, që kur je ullur në këtë vend e deri tani, pra nga namazi sabahut deri pas lindjes së diellit, sa atëherë shkoi profeti sallallahu alaihi wasallam në dhomën e saj, do të ishin barabarta me to në vlerë dhe në shpërblim. Thot unë thash: subhanallahi wa bihamdihi adad khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midad kalimati. Si pas një variant tjetër të muslimit, se hadithin e shënon muslimi në sahihun e ti, profetis sallallahu alaihi wasallam ka thënë: thash, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi, subhanallahi adada khalqi, subhanallahi rida nefsi, subhanallahi zinët e anshi, subhanallahi midade kelimate. Pastaj për së dyti: subhanallahi adada khalqi, subhanallahi rida nefsi,
Subhan Allah i zinët e anëshi, Subhan Allah i midad e kelimati. Për herë të tret, Subhan Allah i adet e khalqi, Subhan Allah i rida nefsi, Subhan Allah i zinët e anëshi, Subhan Allah i midad e kelimati. Kjo është herë tret. Dhe e katëta, Subhan Allah i adet e khalqi, Subhan Allah i rida nefsi, Subhan Allah i zinët e anëshi, Subhan Allah i midad e kelimati. Katër herë. Kemi dhe një form tjetër të të njëjtit dhikr, një variant kryqëje e transmeton Tirmidhiu në sunenin e ti. Subhanallahi adede khalqi, Subhanallahi adede khalqi, Subhanallahi adede khalqi, Subhanallahi rida nefsi, Subhanallahi rida nefsi, Subhanallahi rida nefsi, Subhanallahi zinet e arshi, Subhanallahi zinet e arshi, Subhanallahi zinet e arshi, Subhanallahi midad e kelimati, Subhanallahi midad e kelimati, Subhanallahi midad e kelimati. Pra faktikisht është e njëjta gjë, si forma e parë, forma e dytë dhe forma e tretë. Kanë të njëjtin kuptim. Forma e parë është pak më e shkurtër. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midad e kelimati. E thu këto katër herë dhe merr një shpërblim shumë të madh. Sigurt kesh përmendur Zotin e Madhërisht, nga namazi i sabahut e deri pas pastindjes së diellit. Një kohë kjo në të cilën ishte ulur nëna besimtarve gjuajria duke përmendur Zotin subhanahu wa taala. Forma e dytë është ajo që përmendëm, varianti tjetër sa jo muslimi, dhe forma e tretë është varianti që e sjell Tirmidhiu në sunenin e tij. Pra çdo njërin prej tyre mund të zgjedhësh. Por çdo thotë ky dhikr, kaq madhështor, kaq i vlefshëm. Subhanallahi wa bihamdihi adad khalqi. E madhroj Allahun, duke besuar që ai është i pastër nga tmetat, nga mangësitë dhe çdo gjë që nuk i përshtatet madhërisë së tij. E lartësoj e madhëroj Allahun dhe e lavdroj atë, e falenderoj atë, u bihamdi, e lavdroj, e madhëroj atë, e falenderoj atë. Adet e khalqi, aqë sa numri i krijesave të ti, adet e khalqi, u rida nefsi, dhe aqë sa pëlqena i vetë, aqë sa doa i vetë, u midad e kelimati, dhe aqë sa fjalët e ti, Aqsa boja që nevojitet për të shkruajtur fjalët e Zotit. Fjalët e Zotit nuk kanë fund. Kështu që çdo lloj boje që mund gjendej, aqsa dhe gjithë detet që kur të shndërroheshin në bojë për të shkruajtur fjalët e Zotit, do të shtëroheshin detet. Dhe nuk do të soseshin, nuk do të mbaronin fjalët e Zotit madhërisëm. Pra, i thni bëj tesbih Zotit, them subhanallah. U bihamdi, aqsa numri i krijesave të Zotit, aqsa do Allahu, dhe aqsa peshon arshi Zotit, dhe aqsa boj nevojitet për të shkruajtur fjalët e Zotit. Fjalët e Zotit janë pa fund, kështu që edhe sikur detet të gjitha të shndërroheshin në det për të shkruajtur fjalët e Zotit, do të shtëroheshin detet dhe kur sësi nuk do të soseshin, nuk do të mbaronin fjalët e Zotit madhërisëm. Le të kthehemi në shpjegimin e këtyre fjalëve. Subhanallahi adad khalqi. E lartësoj Allahun, duke besuar që ai është i pastër nga tmetat e mangësisë. Duke thënë subhanallah, ashher sta aqsa krijesat e Zotit. Ai sa krijesat e Zotit. Krijesat e Zotit i di vetëm Zoti sa është numri i tyre. Ne nuk e dim se sa është numri i krijesave të Zotit. Për ne është një numër aq i madh sa që nuk mund ta llogarisim dot. Numri i krijesave të Zotit është për sa i përket njeriu, për te çfarë do lloj llogarie që hyn në kapacitetin e tij. Wa ridha nafsi, dhe aq sa pëlqen Zoti, aq sa do Allahu i lartësuar. O zinët e arshi, dhe aqë sa peshon arshi Allahu të lartësuar. Arshi Zotit, froni, është krijesa më e madhe Allahu të lartësuar. Arshi është më i madhë se sa qejt, është më i madhë se sa El Kursi.
Arshi është mbi krijesat. Është mbi krijesat, mbi gjitha krijesat, është mbi qiejt. Është i puna tavanit mbi qiejt e lartë. Do të kemi parasysh që universi është rrumbullake. Qiejt janë rrotull i universit dhe Arshi është mbi qiejt. Kjo kuptohet nga argumentet fetare. Arshi i Zotit Madhërisëm është krijesa më e madhe. Profeti alayhi salatu vesselam thot në hadith se qiejtë dhe toka në raport me El Kursijin, El Kursij është një krijesë e Zotit që është nën Arshin, janë si një hallk, si një rreth, një unaz e hedhur në një tokë të shkretë. Dhe e përsia e Arshit ndaj El Kursijit është si e përsia e tokës ndaj asaj apo shkretirës ndaj asaj unazës së hedhur në tokë. Pra, në qoftë se do të hidhe një unaz në një tokë të shkretë, pa dyshim do të ishte shumë e vogël në krahasim me shkretirën e madhe në cilën e kemi hedhur. Kështu duket dhe kështu është El Kursiji, Kursiji i Allahut në raport me qiejtë dhe tokën. Prandaj Zoti thot për El Kursijin: "Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-arda." Kursiji i Allahut ka përfshirë qiejtë dhe tokën. Ndërsa Arshi në krahasim me El Kursijin është si puna e Kursijit me qiejtë dhe tokën. Pra është edhe shumë herë më i madh se sa El Kursiji. El Kursiji, sikur se ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, është vendvendosja, vendi ku vendvendosja e këmbëve të Zotit, apo vendi ku Allahu lejon të vendos këmbët e tij. Do janë gjëra që ne nuk mund të përshkruajmë formën e tyre, por thjesht i besojmë ashtu sikur se përmenden. E besojmë që Zoti i Madhërisëm ka këmbë, Zoti ka fytyrë, ka dy sy, ka qenje, ka atributet të larta, por të gjitha këto nuk janë të ngjashme me atributet e krijesave, me cilësit e krijesave. Arshi është mbi kursijin, është proni mbi të cilin është ngritur, ose është i lartësuar krijuesi ynë subhanahu wa ta'ala, Allahu. Allahu është mbi arsh, arshi është mbi qiejt, ndërsa Allahu është mbi arsh. Zoti i Madhërisëm thotë në Kur'an: Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. Rahmani gjithëmëshirshmi, i cili është ngritur mbi arsh. Buhariu ka thënë nga disa selef se ata kanë thënë istawa do thot ala dhe irtefa, do të thënë është ngritur mbi arsh. Mënyrën se si është Allahu lartuar mbi arsh, se si ai është lart arshit madhërisëm, ne nuk e dimë. Atë e di vetëm Zoti subhanahu wa taala. Por ne dimë këtë fakt që arshi është krijesa më e madhe, është mbi gjitha krijesat. Dhe Allahu lartuar është mbi arsh. Zoti Madhërisëm në shumë ajete në Kur'an ka folur për arshin. E ka quajtur të madh, fisnik, të lavdishëm. Dhul arshil Mejid. Ai është zotruesi i arshit, arshit të lavdishëm. Arshi është krijesa më e madhe. Është një ndër krijesat e para që ka krijuar Zoti Madhërisëm. Prandaj dietarët e fesë tonë kanë diskutuar lidhur me atë se kush është krijuar më përpara, arshi apo kalemi, pena, me cilin është shkruar gjithçka që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit. Sipas një hadithi kuptohet se gjëja e parë që ka krijuar Allahu i lartësuar është kalemi, është pena, me cilin është shkruar të gjitha gjërat. Sepse profeti ka thënë: "Awwal ma khalaqa Allahu al-qalam, thumma qala lahu uktub. Qala wa ma uktub? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah." Tha, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, gjëja e parë që ka krijuar Allahu i lartësuar është pena. Allahu i lartësuar i tha: "Shkruaj." Tha: "Çfarë të shkruaj?" Tha: "Shkruaj gjithçka që do të bëhet, që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit." Kështu pra, gjithçka që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit është paracaktuar dhe është shkruar në Lauhul Mahfuz, nëpërmjet kësaj pene që e ka krijuar Zoti i Madhërisëm 15000 vite para se të krijoheshin qiejtë dhe toka.
Për ne kemi një hadith jetën sahihun e muslimit, ku Muhammedi a.s. thot, Inna Allaha qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50 alf sana. Allahu lartuai paraqaktoi gjërat 15000 vite para se të krijoheshin qiellit dhe toka. Por disa dietar thonë që është arshi krijesa e parë e Zotit. Krijesa e parë që ka krijuar Allahu është arshi. Gjithsesi se kjo është e diskutueshme. Ndoshta krijesa e parë është kalemi dhe pastaj është krijuar arshi. Dhe megjithatë arshi është krijesa më e madhe. Se sa peshon arshi i Zotit ne nuk e dimë. Pra ne lavdrojmë dhe madhrojmë Zotin. Aq sa shpeshon arshi i Tij subhanahu wa taala. Wa zinat arshi wa midad kalimati. Dhe aq sa boja që do të duhej për të shkruajtur fjalët e Zotit madhërisëm. Fjalët e Zotit janë pa fund. Zoti madhërisëm ka folur, flet dhe do të flas. A i flet kur të dëshiroj dhe si të dëshiroj subhanahu wa ta'ala. Pra fjalët e Zotit nuk kanë ndonjë kufi. Edhe Kurani madhërisëm që gjendet mes nesh dhe cilin ne lexojmë shpesh, lexojmë prej tij dhe në namaz, është fjalë e Zotit madhërisëm. Është fjalë që Allahu i lartuar ja shpalli, e shprehu dhe ja shpalli Muhamedit alayhisalatu wassalam nëpërmjet të dërguarit fisnik prej melajkeve Xhibrilit alayhisalatu wassalam. Zoti madhërisëm thot në Kur'an: "Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah." Inna Allah azizun hakim. Sikur të gjitha drurët, të gjitha pemët që gjenden në tokë të ishin pena, dhe detet, deti të ishte boj, dhe të shtohej detet dhe me 7 detet të tjera për të shkruajtur fjalët e Zotit madhërisëm, fjalët e Zotit nuk do të soseshin, sepse janë pafund. Zoti madhërisëm gjithashtu thot në Kur'an, nga fundi i surës Kahf, "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati Rabbi, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu Rabbi, walau ji'na bimithlihi madada." Thuaj, sikur deti të ishte bojë për të shkruajtur fjalët e Zotit tim, do të shteronte deti para se të soseshin fjalët e Zotit tim. Edhe sikur deti të sillej në ndihmë dhe si furnizim për këtë det edhe një det tjetër. Pra edhe sikur deti, uji i tërë të shndërrohej në bojë për të shkruajtur fjalët e Zotit, fjalët e Zotit nuk do të soseshin, nuk do të mbaronin. Allahu la tua flet kur të dëshiroj dhe si të dëshiroj subhanahu wa ta'ala. Dhe ndër gjërat më të bukura, më mahnitse që do të ndjejnë besimtarët në xhenet, do të jenë fjalët e bukura të Allahut të lartësuar, selami që kanë dhënë dhën Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu na bëf për atyre që do të përjetojnë këto kënaqësi madhështore. Kalojmë tek hadithi tjetër. Ebu Hurejrë radhiyallahu an tregon se Muhammedi a.s. ka tham, yaqulu Allahu ta'ala, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, fa in dhakarani fi nafsih dhakartuhu fi nafsih, wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayra minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'a, وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Profet صلى الله عليه وسلم thot, Allahu i lartuar ka than, unë veproj ndaj robit tim ashtu si që mendon a i për mua. Në qovë se robi më përmend mua në vetë vete, unë dhe ta përmend atë në vetën time. Dhe në qovë se robi im më përmend mua në një kuvend, në një grup njërzish,
unë do ta përmend atë, do ta kujtoj atë në një kuvend dhe në një grup më të lartë, do ta përmend tek me lajket, të cilët janë më të mirë se sa besimtarët e thjeshtë. Dhe pastaj thot, dhe në qoftë se robim do të më afrohet mua duke bërë ibadete, duke bërë punë të mira një pëllëm, unë do t'i afrohem atij një parakrah, një kut. Dhe në qoftë se robi im do të më afrohet duke bërë ibadete, duke bërë punë të mira një parakrah, unë do t'i afrohem një pash. Dhe në qoftë se robi im do të vijë, pra do të më afrohet mua duke bërë ibadete, duke ecur, unë do t'i vi atij më shpejt. Harwalatan. Këtë hadith e shënon Bukhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Fjala e Allahu të lartuar në këtë hadith kudsi, se ky është hadith kudsi, yaqulu Allahu ta'ala, thot Allahu i lartuar, që është hadith kudsi, janë fjalë të Zotit madhërisëm, të cilat Muhammed a.s.w. na i ka transmituar tekstualisht, ashtu si kurse ja ka shpallur Allahu i lartuar. Por në ndryshim, në dalim nga Kur'ani, hadith e kudsi nuk është e thënë që tjetë mutevati, transmituar brez pas brezi në formë mutevati, si kurse Kur'ani madhërishëm. Kur'ani është transmituar brez pas brezi në formë mutevati, mira musliman, brez pas brezi, që nga sahabit e këshumë mëra dhe kanë ditë përmendësh, e kanë patur dhe të shnuar në përfleta, e kam patur në përmushave dhe asë një gërëm nga Kurani madhërishëm nuk mund vijet në diskutim. Është gjithë shka 100% e sakë. Për Kurani madhërishëm është në kulminacionin e saktësis. Nuk ka asë të farë gabimi, asë të farë ndryshimi, asë të farë deformimi. Sepse jo vetëm që e kam patur të shnuar në përfletën në përmushave muslimanët, por e kam patur të regjistruar në zemër dhe në mendit e tyre. Dhe sot nuk kemi qindra po mira, po ndoshta kemi miliona musliman të cilët e kanë Kur'anin përmendësh nga fillimi deri në fund me senet. Me senet, çdo thot me senet, domethënë me zinxhir transmetimi. Domethënë deri tek Allahu i lartësuar. Vjen tek Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Ubay ibn Ka'b, profeti sallallahu alaihi wasallam, profeti ka marrë nga Xhibrili dhe Xhibrili alayhi salatu wasalam ka marrë nga Allahu i lartësuar. Në hadithin kudsi mund të jetë mutevatir dhe mund të mos jetë mutevatir. Kjo është një ndryshim. Ndryshimi tjetër mes hadithit të thjeshtë dhe hadithit të kutsi është se, ose mes Kur'anit dhe hadithit të kutsi është se Kur'ani lexohet në namaz, lexohet si ibadet, ndërsa hadithit të kutsi nuk lexohet në namaz, por ama e lexojmë për të përfituar prej tij. Në këtë hadith të kutsi dhe mund përmend dhe një ndryshim tjetër mes Kur'anit dhe hadithit kudsi, se Kur'ani është sfit, është mrekulli në vetë vete. Zoti madhërishëm, çdo suret Kur'anit, të gjithë Kur'anin e ka bërë sfit për kundërshtarët. Askush nuk mund të hartoj një suret si Kur'ani madhërishëm. Ndërsa, hadithit kudsi njerëzit mund të trillojnë. Por varet sa që ndrojnë, do më thënë në qovë se do të trillojnë hadithe, do të shajnë hadithe të pa qena, të pa fakta, në më nështë djetarët i bëjnë të qarta se nuk janë, nuk shëndrojnë, nuk janë sakta, janë papranushme. Por amë ka njërës të cilë kanë hartuar hadithe cilët nuk janë të sakta. Ndërsa Kurani asë njërë nuk mund të hartoj surës që kuse Kurani më vërishëm. Kurani është sfidë dhe shmrekulli, është muëgjës. Në këtë hadith kudsi Allahu i lartuar thot: "Ana 'inda dhanni 'abdi bi." Un bëj ndaj robit tim ashtu siç mendon robi im për mua. Në qoftë se njeriu mendon mirë për Allahun, mendon domethënë se Allahu do t'i bëj mirë, se Allahu do t'ia pranoj ibadetet, do t'ia pranoj tobën, do t'ia fal gjunahet, do ta mëshiroj, do ta bëj për banorëve të xhenetit, Allahu i lartuar kështu do të bëj ndaj tij. E në qovë se njëriu mendon keq për Zotin, duke i prerë shpresat në mëshirën e Zotit, duke mos shpresuar se Allahu i lartuar do t'ia falë gjunahet, duke humbur shpresën në mëshirën e Zotit, në xhenetin e Allahut, kështu do t'jetë fundi i tij. Zotin e ruajt.
Prandaj njeriu duhet me ndojnë mirë për Zotin, sidomos në momentet e vdekjes. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtetë: La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. Të mos vdes asnjëri për jush vetëse duke menduar mirë për Zotin. Të mendoj se Allah do t'ja falë gjunahat, se Zoti do e mëshiroj, se Allah do ta bëj për banorëve të xhenetit, se punët e tij janë të pranuara tek Allahu i lartësuar. Dihet që humbja e shpresës në mëshirën e Zotit, në faljen e Allahut, është mëkat i madh. Madje qafirat i presin shpresat krejtësisht në mëshirën e Zotit. Sa muslimani nuk e pret shpresën në mëshirën e Zotit. Gjithsesi muslimani punon, pendohet, kërkon falje Zotit, vepron punë të mira dhe shpreson se Zoti do ta fal, Allah do ta mëshirojë, do t'ia pranojë punën, do ta bëjë për banorëve të xhenetit. Allahu i lartuar ka thënë në Kur'an: Innahu la yai'asu min rauhillahi illa al-qawmul kafirun. Nuk i pret shpresat nga mëshira e Allahut të lartuar vetëse kafirat. Po ashtu Allahu i lartuar thot në Kur'an: Wa man yaqnatu min rahmeti rabbih illa ad-dallun. Nga shpresat nga mëshira e Allahut i presin vetëse njerëzit kafira. Domethënë ata i humbin shpresat në mëshirën e Zotit subhanahu wa taala. Njerëzit e humbur, njerëzit lajtitur, sa besimtarët shpresojnë mëshirën e Zotit, faljen e gjunaheve. Por ama, nga njëra anë shpresojnë, nga ana tjetër kanë edhe frikë. Dhe kanë frikë se ndoshta nuk pranohen punët, ndoshta nuk i falet gjunahi. Edhe kërkon sa më shumë falje Zotit, bën sa më shumë tobe, bën sa më shumë punë të mira. Gjithsesi besimtarët nuk duhet i pres shpresat në mëshirën e Zotit. Le të mendojmë mirë për Zotin. Çfarë do lloj gjëje që ti ndodh besimtarit? Çfarë do lloj problemi që ta prek besimtarit? Gjithnjë duhet mendoj mirë për Zotin. Të mendoj se Allahu i lartuar ka dashur mirën për ta, se përfundimi për të do të jetë mirë. Edhe ndonjë dhënia abdi bi. Në qoftë se robi më përmend mua, thot Allahu i lartuar, në vetvete, unë do ta përmend në veten time. Nëse ti do ta përmend inshallahun në veten, Zoti do të përmend në veten e tij. E në qoftë se do ta përmendësh Allahun në një kuvend, Allahu i lartësuar të përmend në një grup akoma më të mirë, tek melajket e tij. Allahu të kujton tek melajket, Zoti të kujton me mirësitë e tij, Allahu i lartësuar të lavdëron tek melajket, dhe vërtet kjo është një gjë madhështore. Të arrish që Allahu i lartësuar të të kujtoj të këmë lajket dhe të të lavdroj të këmë lajket e ti. E si mund të bëhat i gje e tijel? Si mund të realizosh këtë gjahë? Duke përmendur sa më shumë Zotin. Duke i bërë sa më shumë dhikër Allahut të lartësuar. Nga kjo ne kuptojmë se nuk duhet të hezitojmë të përmendim Zotin e madhërisëm, qofte dhe kur jemi bashkërisht, kur jemi në një grup, kur jemi në një kuvend, se kështu kuptohet nga kjo hadith e profetit sallallahu alaihi wasallam. Se cili të përmend Allahun e lartësuar. Mund të përmendim Zotin duke lexuar Kur'an. Për shembull, po lexoj një pjesë Kur'anit dhe po ta shpjegoj të tjerëve. Kjo është shumë e bukur. Ose po urdhëroj për të mirën dhe po ndaloj nga e keqja. Po tregoj një tregim pejgamberëve. Po tregoj jetën e pejgamberit, po tregoj disa hadithe të pejgamberit, po flas për parimet dhe rregullat e fesë islame. Nëse flet në një kuvend, në një mëxhis për këto gjëra, ke bërë një ndër punët më të bukura, ndër punët më të mira, për cilat Allahu i lartësuar të kujton tek melajket dhe Allahu i lartësuar të lavdëron tek melajket. Po ashtu mundet që të bësh edhe dhikr, duke thënë për shembull la ilaha illallah, subhanallahu alhamdulillah, wallahu akbar, edhe pse të gjejnë të tjerë, por me kusht që të mos e bësh në syofaqe. Në qoftë se ke frikë se po e bën në syofaqe, që ti e shohin se po bën dhikr, atëherë më mirë bëje dhikr në vete. Pa mo, kjo nuk duhet se shpesh, do më thënë, njërëzit e lanë urdhim për të mirë dhe ndalim nga e keqa, ose e lanë pasdore dijen, dhikrin, në përkuvende, në përmeqlise, me pretekstin se kam frikë nga syefajsia. Duhet të luftosh syefajsin, ndjeja të këshia, dhe të urdhosh për të mirë, të ndalosh nga e keqa, të përhapësh dijen, të këshillosh njërëzit në përmeqlise, normalisht pa i bezdisur ata, pa i shqetësuar. Do shë atë dëzosh në njërë Kur'an. Apo të kërkosh për tyre që të lexojnë Kur'anin dhe t'ua korrigjosh. Lexo filan, e kështu me radhë t'ua korrigjosh. Ose për shembull hyn në një mezhlis. Të mëdhenjtë nuk duan që të mësojnë. Merr vezhdit, mund të marrësh fëmijët.
E thuajmë të mësoj la ilaha illallah. Shpesh në shkojmë në fiset tona, do më thënë të këta afrëmit tanë. Të më dhejtë nuk duan të nxojnë nga feja islame. Por amë ndoshta një vogël. E mërë dhe thua, do të mësoj një fjallë bukur. Edhe i mësoj ati la ilaha illallah. Muhammedur Rasulullah, ku e diti? Ndoshta do t'i bëj dobi një ditë. Do t'a kujtoj këtë fjallë. Edhe do të desë muslimon në shkojnë kësaj fjallë. Dhe shkruhet, ky njeri shkruhet në fletushkën tënde, në tmija të tua. E kështu me radhë me fjallë. Atëherë në qofë se e përmend Allahu në i kuvend, Allahu lërtoj dhe të përmend në i kuvend akoma më të mirë. Kështu thotë profetis sër Allahu në i vësërëm këtë hadith, nëse robim thotë Allahu lërtuar, ma afrohet mua duke bëri badete, një pëllam, unë dhe të afrohem akoma më shumë. Afrimi Zotin ndaj besimtarve, ndaj njëzve të mirë, është një cilësi reale. Formën e së cilës e di vetëm Allahu i lartësuar. Pra Zoti u afrohet atyre që do nga krijesat, në një formë që e di ai dhe që i përshtatet madhërisë së tij, të cilën ne nuk e dim realitetin e saj. Po e besojmë ashtu siç përmendet. Zoti u afrohet njerëzve besimtarë, duke qenë në arshin e lartë, sepse nuk bie ndesh të dyja. Zoti është mbi arsh dhe zbret në qiell në dynjas. Allahu i lartësuar është lartë mbi arsh dhe u afrohet atyre që dëshiron apo që pëlqen prej njerëzve. Dhe këto dy fakte nuk bien ndesh, sepse cilësitë e Zotit nuk janë të krahasueshme me cilësitë e krijesave. Dikush i ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, si është e mundur që Allahu i lartësuar i merr në llogari njerëzit ditën e gjykimit në një sahat, në një orë? Ka thënë ashtu sikurse i furnizon në një çast të gjithë. Miliona gjallesa, madje miliarda gjallesa, ushqehen, marrin frymë. Kush i ushqen? Allahu. Kush udhëron mirësit? Allahu subhanahu wa ta'ala. Ai që i mban të gjalla gjitha këto krijesa, që mban të rregull, të mahnitshëm në gjithësi, cilësitë e tij, atributet e tij nuk janë të krahasueshme me cilësitë e krijesave. Madhria e tij, fuqia e tij nuk janë të krahasueshme me cilësitë e krijesave. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Askush dhe asgjë nuk është e barabartë me Zotin. Nuk është e krahasueshme me Allahun. Zoti gjithashtu thotë në Kur'an: "Fela tadribu lillahi al-amthal." Mos i jepni shembuj Allahut të lartësuar. "Walahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard." Gjithashtu Allahu thotë në Kur'an: "Ati i takon përshkrimi më i lartë në qiell dhe në tokë." Subhanahu wa ta'ala. Atëherë, nëse robi bën ibadete dhe afrohet tek Allahu një pëllëm, afrimi njeriu është figurativ normalisht. Se sa më shumë ibadete që të bën njeriu, aq më pranë, aq më afër Zotit është. Dhe Allahu i afrohet atij një kut. Nëse njeriu afrohet nga Allahu i lartësuar duke bërë ibadete, duke bërë punë të mira, duke bërë dhikr e tjerë, një kut, Allahu i lartësuar i afrohet një pash. E në qoftë se njeriu duke bërë ibadete afrohet tek Allahu, nga Allahu duke ecur, Allahu i lartësuar i afrohet robit akoma më shpejt. Subhanahu wa ta'ala. Hadithi tjetër që sjell autori është një hadith që transmeton Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, i cili thotë: hyra bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam tek njëra prej bashorteve të tij. Dhe ajo, ose tek një grua më saktë, kështu përmend në këtë transmetim, tek një grua. Ajo kishte përpara bërthama ose gurale dhe përmendte Zotin me to. I numëronte dhikrin me bërthamat ose me gurët. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Atë mësoj diçka që është më e lehtë se kjo që po bën ti. Të thuash: Subhanallahi adada ma khalaqa fi s-sama. Subhanallahi adada ma khalaqa fi l-ardi. Subhanallahi adada ma bejna dhalika. Subhanallahi ma huwa khaliqun." Pasaj thuash: "Allahu Akbar mithla dhalika, walhamdulillahi mithla dhalika, wa la ilaha illa Allahu mithla dhalika." I tha: "Mësoj diçka që është më e lehtë se kjo që po bën ti, po mundohesh duke numëruar dhikrin me bërthamë me guralet?"
të thuash subhanallah, aq sa krijesat që Zoti ka krijuar në qiell, subhanallah, aq sa numri i krijesave që Allahu ka krijuar në tokë, subhanallah, aq sa numri i krijesave të Zotit ndërmjet qiellit dhe tokës, subhanallah, aq sa numri i krijesave që Allahu do të krijojë, do të krijojë në të ardhmen. Dhe pastaj të thuash Allahu Akbar, po kaq sa numri këtyre që përmenda, dhe Elhamdulillah mithle dhalike, po kaq sa numri këtyre që përmenda, wa la ilaha illallah, po kaq sa numri këtyre që përmenda. Këtë hadith e shënon Tirmidhiu në Sunenin e tij, por ky hadith është i dobët, madje është i papranueshëm, sikur se thot Sheikhul Albani rahimahullahu taala. Në këtë hadith përmendet se kjo grua po bën të dhikr me guralec, me bërthama. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk i tha që kjo punë nuk lejohet. Por ama tha, mësoj diçka që është më e lehtë. Por nga ana tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar besimtarët, bashkëshortët e tij, që ta përmendin Zotin me të djathtën, wa aqidna bil yamin, bane dhikr me të djathtën, me dorë. Atëherë si përmendet, si bëhet zikri Zotit? E bëjmë me dorë apo e bëjmë me tespi? A lejohet përdorimi tespive përmend Zotin subhanuhu teala apo jo? Përgjigjja është, pejgamberi alayhis salam dhe shokët e tij nuk i përdorin tespit për përmend Zotin subhanuhu teala. Prandaj më e mirë është që të mos i përdorim tespit për të numëruar zikrin, po ta bëjmë me dorë. Se kështu ka bërë pejgamberi, kështu ka bërë shokët e tij, kështu e ka bërë bashkëshortët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe kështu ka rekomanduar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Por në çështën e ndonjëri nuk e ma mend dhikrin me dorë, harron, atëherë nuk arrin që të llogarisë dot me dorë 33 herë, 33 herë kështu më radh. Atëherë mund të mbajë te spi sepse i ka të nevojshme. Por në çështën e njëri nuk i ka të nevojshme te spi, atëherë duhet i mënjanoj dhe ta bëj dhikrin me dorë, sigurisht e sqaruam. Nësa ky hadith është hadith i dobët, nuk vlen për argument, sigurisht e ka thënë Sheikhul Albani rahimahullahu taala. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Afdalu dhikri la ilaha illa Allah." Dhikri më i mirë është la ilaha illa Allah. Nëse ndonjëherë do t'i bëhet pyetja, kush është dhikri më i mirë? Është la ilaha illallah, kjo është zikri më i mirë, absolutisht. Në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Khairu du'a du'a Arafa, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli 'ashiyat Arafa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Lutja më e mirë është lutja e Arafatit. Dhe lutja më e mirë që ka bërë unë dhe pejgamberët para meje në pas ditën e Arafatit, mbi Arafat, është la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pra ky është dhikri më i mirë. La ilaha illa Allah është çelësi i xhennetit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadith, kushdo që thot la ilaha illa Allah me çiltërsi nga zemra e tij do të bëhet për banorëve të xhennetit, me bindje do të bëhet për banorëve të xhennetit. Kush thot la ilaha illallah sinqerisht, ka thënë një hadith tjetër, do të bëhet për banorëve të xhennetit. Kush thot la ilaha illallah shpëton nga zjarri i xhehenemit. Prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam dëgjoi një muezin. Pejgamberi u shkon me shokët e tij për të luftuar. Në luftë. Por pejgamberi alayhis salatu wassalam priste derisa të vinte koha e namazit, sepse zakonisht luftonte hidhe në sulm sallallahu alaihi wasallam në kohën e agimit dhe priste derisa domethënë në muzgun e agimit, po priste derisa të gjonte a do thirret ezani apo jo, se mund kishte fisë që kishin panuar fen islame. Nëse gjonte ezanin nuk e sulmonte atë fisë sepse ishin musliman, e nëse nuk gjonte ezanin ky ishte një shenjë që ata nuk ishin musliman dhe i sulmonte sallallahu alaihi wasallam, se më herët atyre kishin mbërritur feja islame. Kur aty ndjon një muezin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Profeti tha kharajta min an-nar, tash shpëtove nga zjarri i xhehenemit. Pra nëse njeriu
deklaron me gjithë zemër, me bindje, me vedije, me sinqeritet dhe çiltërsi, duke pas dashuri për këtë fjalë, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ai do të bëhet banor i xhenetit, do shpëtohet nga zjarri i xhenemit. Kjo është fjala më e bukur se çdo zoti në Kur'an. Kjo është fjala më e drejtë. Kjo është fjala e devotshmërisë, është shembulli më i bukur, është përshkrimi i lartë. Të gjitha këto janë përshkrime që i bën ca fjalë madhështore në Kur'an. Kjo është fjala lumturisë. Për këtë fjalë janë krijuar qiellit dhe toka. Për këtë fjalë Zoti ka krijuar gjinët dhe njerëzit, që ta adhurojnë Zotin subhanahu wa taala, dhe kjo fjalë do thotë nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Zoti madhërisëm, për këtë fjalë ka shpallur librat, ka dërguar të dërguarit. Allahu i lartësuar këtë fjalë ka bërë çelësin në xhenet. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur Allahu t'i mbetë të gjithë njerëzit në arasat të ditën e gjykimit, do të thras një rob prej robërve të tij për ta marrë në llogari. Dhe do të urdhërojë me lajket që t'i nxjerrin regjistrat e punëve. Do t'i nxjerrin 99 regjistra. Çdo regjistër në cilin janë shënuar punët e tij është aq i madh sa larpamësia e syrit. Dhe Allahu i lartë, dhe në të gjithë këto regjistra, 99 regjistra, janë shënuar punët e tij të këqija. Allahu i lartë do t'i thotë këtij robi: A të kam bërë pa drejtësi me lajket që ka shënuar punët e tua? Thotë jo, Zot. A ke ndonjë punë të mirë? Thotë s'kam. Allahu i lartë thotë po si jo. Ty sot nuk të bëhat pa drejtësi. Dhe urdhëron që të sillet një kartë, vetëm një kartë, në të cilën është shënuar fjala La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhe pastaj merret për t'u peshuar. Thotë Zot, po ç'është kjo kartë para gjithë regjistrave? Çfarë mund peshoj në peshore? Kjo kartë në krahasim me gjitha regjistrat. Allahu i thotë sot ti nuk bëhat pa drejtësi. Sot është dita e drejtësisë. Vendoset ky njeri bashkë me kartën në cilën shënohet La ilaha illallah në një anë peshores. Ndërsa regjistrat në të cilën janë shënuar punët e tij në anën tjetër të peshores. Dhe rëndon më shumë ana në të cilën është shënuar fjala La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Në fundin e hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam ka theksuar: "Wala fatashat as-sijillatu wa thaqulat al-bitaqa wa la yasqulu ma ismi Allah shay." Karta rëndoi më shumë se sa regjistrat. Asgjë nuk mund të rëndoj në peshore më shumë se sa dhikri Zotit subhanahu wa ta'ala. Pa më ky njëri e ka thënë këtë fjalë kur e ka thënë me sinqeritet plot. Dhe i ka fshi të gjitha ndjesitë dhe dëshirat e tjera. Ja ka fshi krejt gjunahet dhe është bërë për banorët të xhenetit. Për shkak të kësaj fjale, pra shikoni sa e madhe është kjo fjalë. Është dhikri më i mirë. Profeti sallallahu alaihi wasallam, hadithin që përmendot tani e shënon Imam Muhammedi në Musnedin e tij dhe është hadith i vërtetë. Kemi dhe një hadith tjetër, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur erdhi vdekja Nuhut alaihi salatu wassalam, e thiri djalin e tij. Dhe i tha: Ya bunayya, usika bi la ilaha illa Allah. Fa inna as-samawati as-sab' wal aradin as-sab' la wudi'at fi kaffa wa wudi'at la ilaha illa Allah fi kaffa la rajahat bihinna la ilaha illa Allah. That process që ti kushtosh vëmendje fjalës La ilaha illallah, sepse sikur 7 qiell dhe tokat të vendoseshin në anën peshores dhe të vendosej La ilaha illallah në anën tjetër peshores, fjala La ilaha illallah do të rëndonte më shumë në peshore. Dhe sikur 7 qiell dhe tokat të ishin një hall, ato do të coptonte fjala La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ولو ان السماوات السبع والارضون السبع كن حلقه مفرغه لفصمتهن لا اله الا الله شو صوت النبي صلى الله عليه وسلم بالتحديد فلا اله الا الله ضيز المسلمون اش ذكري مي مير التامي سامو شو لا اله الا الله محمد رسول الله جداشتو Kemi dhe hadithin e Gjabirit, ose hadithin e Ebi Hurejrës, radhiyallahu anhu.
hadithin e Xhabirit radhiyallahu an, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Men qala subhanallahi wa bihamdihi, ghurisat lahu nakhlatun fil jannah." Kush thot subhanallahi wa bihamdihi, për të do të mbillet një palmë në xhenet. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Laqitu laylat usriya bi Ibrahim alayhi salatu wassalam, fa qala: Ya Muhammad, akhbir ummatak anna al-jannata tayyibat at-turbah, 'azbat al-ma', wa annaha qi'an wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar." Fa pra Muhammad alayhi salatu wassalam tregon: "Në natën e Miraxhit u takova me Ibrahimin alayhis salam dhe ai më tha: O Muhammed, njoftoje ummetin tënd se toka e xhenetit është shumë prodhuese, është shumë e këndshme, është shumë e mirë. Dhe uji i xhenetit është i pishëm. Në xhenet ka fushë shumë të gjera, wa inna haqi'an. Dhe mbjellja në këto, mbjellja e pemëve në këto, në fushat e xhenetit arrihet duke thënë subhanallahu walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Në qoftë se bën të dhikr, Allahu lartuat i shton mirësitë e xhenetit, ti shton bukurinë e xhenetit dhe i shton për ty pemët e xhenetit. Kështu kuptohet në këtë hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam. Fjalët më të mira janë subhanallahu walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadith se këto janë al-baqiyatu s-salihat. Janë fjalët e vazhdueshme, të përhershme, shpërblimi të cilëve është i vazhdueshëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith tjetër: "La'an aqula subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams." Të them subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar është më dashur tek unë se gjithçka mbi të cilën lind dielli. Këto fjalë, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, do të thonë jam më të dashur atë se sa të kishe tokën dhe çka gjendet atë. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadith tjetër: "Khairu dhikri." Dhikri më i mirë të thosh subhanallahu alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dhe s'ka problem se me cilën fillon për ty. Thosh subhanallahu alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ky është dhikri më i mirë. Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu tregon se një burr shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O dërguari i Zotit, punët dhe rregullat e fesë më janë bërë shumë. Inna sharai'a al-islam qad kathurat 'alayya." Punët dhe rregullat e fesë më janë bërë shumë. Dhe faktikisht, po sikur ti keni ndjekur mësimet e Riyadus Salihin nga fillimi deri këtu, pra ato që i kanë ndjek regullisht, do më thëna, apo i kanë dua, po ndosha ka ledua libër Riyadus Salihin, i duken shumë pun në file. Dhe nuk ja del që ti bëjnë gjitha. Atëherë që fa dhe të bëjnë? Ledgjën të hadith me vëmendje. Ky burë tha, oj dërguar i Zotit, punët e fesë po më duken shumë pun në file. Agjërim, namaz, gjihad në file, sadaka në file, më të regot diçka që ta bëjnë regullisht. Tha akbir një vishej në të shepë bethu bih. Edhe kjo vlenë shumë për flesh. Se ndoshtë nuk i mësojnë do të gjitha, apo nuk i kapin gjitha. Për ndoshtë edhe për shumë të rinjë që janë zonë me punë, nuk i bëjnë do të gjitha. Për jam i arisatë o selam i tha: "La e zalu lisa nuk e rotë bëm në dhikri la." A i tha, më tregot diçka që ta bëjnë regullisht. Profeti i tha: "Le tjetë goja jote gjithmon e njomë duke i bërë dhikri Zotit." Pra bëjnë dhikri Zotit regullisht. Thuj subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim regullisht. Thuj astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah regullisht. Thuj subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar regullisht. Se vërtet ka një mirësi shumë të madhe. Kemi dhe një hadith tjetër, cilën e transmeton Abu Huraira radhiyallahu an, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Sabaqa al-mufarridun." Qalu: "Wa mal mufarridun ya Rasulullah?" Qala: "Adh-dhakirun Allah katiran wadh-dhakirat." Hadithin e shënon Muslimi në Sahihun e tij. Profeti ka thënë: "Sabaqa al-mufarridun." Do të paraprin të tjerëve. Do të jenë para të tjerëve al-mufarridun. Do të kalojnë të gjithë njerëzve, mufarridunët. Tanë dëgoj se kush janë ta mufarridunët?
Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, janë ata dhe ato që përmendin Zotin shumë. Ata dhe ato që përmendin Zotin shumë ua kalojnë të gjithë tjerë. Askush nuk mund ketë gradë më të lartë në xhenet, nuk mund të jetë më afër Zotit, nuk mund ketë më shumë të mira tek Allahu i lartësuar se sa një njeri që përmend Zotin e madhërisëm rregullisht. Dhe në qoftë se dëshirojmë që t'ua kalojmë njerëzve, të garojmë me njerëzit e mirë në gradat e larta të xhenetit, le të përmendim sa më shumë Allahun e lartësuar. Ndaj kemi edhe hadithin tjetër që e transmeton po Abu Hurajra radhiyallahu anhu, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ela ukhbirukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum wa khayrun lakum min infaqi adh-dhahabi wal-fidda wa min an talqaw عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ذكر الله تعالى رفيتك أثان أتترقوا نفون كيف لير مشوم كيشبونا مي مير كيشبونا مي دلير كيشبونا مي دلير كيشبونا مي دلير مي باستر تك زوتي يوال ذي كيونغي مالات جيثا بونا تيرا تك الله لرسوار që është më mirë se sa të shpenzoni arin dhe argjentin, shpenzoni pasurin rrugë Zotit, është më mirë se sa të balafaqohi me armiku në luft dhe t'i prisni ata e t'u vrasin më në fund. Tha në posë fjoj dhe guaj Zot, dum t'a dinë se kush është kjo punë, ka që vlefshme. Tha është dhikri. Dhikri u akalon gjitha t'yre punëve. Profeti sallallahu alaihi wasallam si është transmetuar Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an ka thënë, është një hadith i transmetuar nga Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an, se profeti ka thënë Abu Musa: "Ela ukhbiruka bi kanzin min kunuz al-janna?" Qultu bala ya rasul Allah. Qala la hawla wala quwwata illa billah. Muttafaqun alayh. Sa të tregoj një tesar prej tesareve të xhennetit, tash po sjoj të gjuar Zotit, më trego. Tha, të thuash la haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah është një thesar për thesarëve të gjenik. Por qëfar do të thot la haula wa la quwwata illa billah? Më thënë, nuk mund të ndryshoj gjendje, nuk mund të bëjë asë një vepre, asë një ibadet, asë një lëvizje pa vullnetin dhe pa fuqin e Zotit madhërisëm. Nëse Zoti nuk t'i bën mbar punët, nuk mund i bën dot ato. Në qoftë se Zoti nuk t'i jep mundësi, nuk i bën dot punët. Elus Allahu subhanahu wa taala, që t'i bëjë të dobishme të gjitha ato që djua, elhamdulillahi rabbil alamin.